novo. Ah, aí, Emir. Vai, vai, Diego. Tchau, bom. Vamos lá. Besto na perezazu, se po na njekin. Tu mo dura për nashtë në mërë, nabërë. Hajde, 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 hajde. E, beti mi qatë, bashkë më ke gëzua. Se kështë pas një histori, kështë atë mirë dhe të tërë, asë e me... Ej, të rejtë mirë atë batë, kështë të tapu, njërë të sene, po së kërë. Njërë kështë, ej, zotë e dhoshë me reqet. Da e qëtë. Edhe ishe burë i mirë. Qaj, une kam qëtë me a thonë njëzve në sy. Kur je burë i mirë je. Te aty, po këto. Ej, aty gje, bine bre... Bine kaj qaj, bine kaj qaj ty në musafirve. A ba qaja? Po, po, bine kaj qaj. Pa, haj të rejtë mirë, hajde brevi. Hajde tjetër. Baca e kikta, djeme nipa e vlozën e... Mirë, mirë, jenë, vëlloj, një djohën e kom... Kjo qika... Je, jesë s'po mujë, s'po më shko sen të pusht. Kjo qika midra? Jo, reja, djohën e kom në Gjermani, kjo është nusja. Djohën po thret në hera... Po i po vlozën të sen në telefonë që shtu. Me që ndrejt, qita që ka ndrejt, shpata. Me dëpësë në dëmë, në që ka zemë. Me qaj e ka ndrejt, shpata ka ndrejt, kej. Pashur, shurri. Kush? Zotri kolonel, që amë në atë në për arratisë e spektakuluare të vlëzërve ku ashe që ndodhe këto dedë? Të gjithë të dini, në kemë nëmbodhe në për mes medjave që vërtet ka qenë një arratisë e spektakuluare pe këtyne njëzve shumë të rezikshëm, të cipë kanë qenë me vite të tana, jenë të denuar në bini 20 vite, e kanë sulmu rojen, dhe me thonë, dhe i kanë marë një armë për mati, për nuk e di me dim që jenë të armatosën, për ndaj është shumë rrezik dhe kësha apelu të gjithë, njerë që, dhe me thonë, të populatat që nësë i shovit në ndimojmë, përsa më shpejt i kapë, nëse përsa të e më vërtet, jenë shumë të rrezik shumë. Disa tre pitynet cilë të kanë iku, për shemull është, si pa të një Shabani njeni, tjetëri është Shaqiri, po më duket, edhe ai fundit nuk i të... Tahiri, po në lëmë. Tahiri? Atëre, disa që thëmë tjetër, lësë që vërtet populata, sa ma shpejt t'i zbulojmë edhe fetimet vazhdojmë dhe sa t'i gjemë. Jërë, a? Djerë? A ju jeni që tanë që aty Që këj këmë e i përënë, që këmë... Që që? Të i... Që këmë hi atë kërë? Që të bukë pas në dole? Po së këmë marë modë? Pas burgosa? Pa, pa, mes burgosa, pa, faj, pa, faj. Pas ki këmë burgë... Jo, së këmë ikë në kanë shumë këse lirije, që është aja... Deke, jo, deke lirije. Deke fashizme që është... Liri popullet. Liri popullet jem na. Po, e përshka për djemë ju një? Nasë gjo, mirë, une jemë pojnë me një paraganizate për drejtat grave. Une e këndosh një hojnë me anu kanari, me që ka gratë që gratë me në marë për shtetin e me jesë ma shumë. Pa, e të kërësit burpsoj e komë. Po, une së si më konë shumë një 6 djetë, kom ne, edhe shta shika, së të kom me i burgu. Dë të jetë mësë për rikni edhe mësë pjatëferi për spajt, valla. Të shumë. Sotë të herë, zotë ju rrëmë, ha? Amen, gure, zotë. Dhe të herë, në shkërë. Po ma mërë menje që pa drejtsin më të modhe që ka bo Kosovë ashtu vitet e pas luftës, pa drejtsin më të modhe kjo Kosovë ka bo në rastin tem të ndënu 20 vjetë burg. 20 vjetë komodë. Për qashtje komtare, dhe duke ja dasht lirin këti kombit tën e falimina për vujtën. Ane, hajt, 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 qikem, hajt shka të se ki pun të uat. E me në të rrën, jo me të akon me të rrën, shë të rrën. Olo, olo, të vetë. Jo, o djep, se ko pun të vetë. Hajt, hajt, se pun të vetë, a. Ndod, me gro burët me bëvurë. Sët e shriova lirin mas 20 vitë vë plota. Kërë shumë që ju, që të shkejt vlozën që të pasë... Unë e bërë vlozën, unë e kom linë në burgë o burë, se në unë në kom posë dënu me 22 vjetë. Kom linë në atje. Lëfumë. Në shkëndërë. Kështë?
A vend po, ti vesh pa djoli pi. Ja, në rregull është. Në rregull është. Çfarë ka kë? Mira, po. Djoli pa ka çu. Bac mira se. Po na sta pa mund thon më sa. Po, ai s'm po. Ha? Dikush, çe rrinë shlirë ju, unë pa dalë pak shvirë kusha. Po, pa tjetër, pa tjetër. Që edhe nga të cilëm? Po, jesë shkollazë. Pa, të më shkollazë. A, të më shkollazë. Po, që jetë dhe në qatë është me fëllë? E, të së të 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 Mirë dita. Lasa me brete që ka mitë. Vesh fërë. Një të burgosë nga ka një prej burgot me teshat për të kata. Mas ka ra, mas ke pas i kredi ka. Hes, ku sazi. A të është të rëzikë që më ka një që një një tren me për teshat për të kata. Ja, a, unë s'ku po kërkon. Je, ku qërën, këtër të pastën, ka pas do në Gjermoni, mama i kalti në kry. Kolega, a dhe jetëm se pas ka hush për ho. A shkuta? Me qëtë. Minq e pështuve vetën edhe një. Jalla, u më njohë me pështu juve bët. E që të buri mjë në koke, e që të amit. Pështë. Ajde, Minq. Ajde, të pashë atë. Minq! A u njove? Me na bo halot pak të të s'kena vesh, për të s'ke vesh të shka, me dhej, ma se poshtë kumë. Falem njët shumë, kërët njëra e falmës për këj, qik në dëk një vëtë, qik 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 Bët, zotë të vazhë bëjë qëtë burë, falim njërës shumë, ti të lëshë një. Qëre, zotë të vazhë bëjë qëtë, ti qëmë bëmanë me vejti. Bëma halal, Bobe, që trata fimi, të t'i gjatë e në fërë. Vimo, bëbi. Vjen t'i gjatë. Vjen ndorë t'i gurtë, blodhë t'i gashë, më të anim. Oh,